Këto janë pamjet e kësaj të diele në pikën kufitare të kapshticës. Qindra automjete kanë qëndruar në radhë për orë të tëra për të kaluar në anën tjetër të kufirit. Pas përfundimit të festave të fund vitit, emigrantët po kthehen në vendet ku punojnë edhe jetojnë, kryesisht në Greqi. Por ata po përballen me radhë të gjata për më tepër kur temperaturat janë ulur në zero. Këtu po punojnë çik se aty çik më lirë. Më shpejt punojnë ende. Më shpejt ku? Ata lanë dogana greke. Po këtu nga dogana jonë? Ja, dogana tonë kemi pak. Kemi pak, kemi erdhur në gjysmore, besoj se për në gjysmore tjetër ose më parë mund kalojmë. Si pas të dhënave në pikën kufitare të kapshticës, pala shqiptare po punon me 9 sportele, dërsa ajo greke me 7 të tilla.